ishit në ambientin të një restoranti, barë dhe restorantet janë të mbyllura, shkeli ligji që vetë edhe kjo, apo jo? A diskutim që unë aty nuk shasi guzhinjerë, nuk gatuam gjë dhe nuk shërbyam gjë. Ishte një aktivitet në shërbim publikut dhe që i shërben qindra mira dhe familjeve shqiptare në këtë situatë të keqe dhe jemi duke kryer detyrën tonë. Dhe ku konsistohet edhe njëherë denoncimi? Dhe thënë kjo, kur bën Rama fushat, të gjithë kohën duke dalë të rruga Arbërit, të rruga Fjerit, të rruga Vlorës, të pedonalia tjere tjere, pa diskutim që nuk mund të penalizohet politika, nuk penalizohen qytetarët për të kryer gjithë aktivitetin e tyre publik. Dhe pa diskutim që jemi vonë dhe shumë vonë me hapjen për shkak pa përgjegjshmërisë të qeverisë. Dhe për tyre tek denoncimi, unë nuk mendoj, si që ju thatë në fillim, që ka një pamundësi nga ana qeverisë, ka një qëllim shmëri nga ana qeverisë, që paratë që nuk janë qeverisë, por janë të gjithë shqiptarve, që janë buxhetin e shtetit, që paguen nga taksat e shqiptarve, ti kalojë te 10 oligarkë, që marrin koncesione dhe po ashtu tek gjithë personat afër Partisë Socialiste që marrin tendera sekret apo jo sekret edhe në periudhë pandemie. Nuk ka qenë politik sot, nuk kanë bërë politik, kemi dëgjuar biznes të vogël, parukiere e cila ishte aty dhe punonte dhe tregoi hallin e vet, dy ekspertë financiar dhe kryetarin e shoqatës biznesit vogël në Tiranë, të cilët treguan me shifra konkrete, me skeda të biznesit real, jo të stisura, se sa janë shpenzimet që kanë sot dhe sa kosto kanë sot për të mbuluar pavarësisht pagesës që bën qeveria. Dhe po diskutim që pak më vonë, edhe kur dhe diskutojmë, besoj që është thënë, po duhet theksuar që në të dy vendimet apo udhëzuset e qeveris, apo dy paketat që njën, në asë një pik të saj nuk flitet që ndimohet biznese. Pra ndimohet punësuari që shumë mirë, dhe duhet ndimuar shumë, po unë nuk shoh një ndim reale ndaj bizneset. Pra qeveria nuk ka një ndim reale ndaj bizneset. Kredi sovrane nuk i quam ndim? Është drejt për drejt. Kredi është ndim, kam dhënë borxh edhe është ndim, e para njërë nuk po funksionon, e dyta të gjithë e kanë kundështuar. Në paketin e dytë pa interes. Të marrësh borxh nuk është ndim. Është të futin në një rrugë me borxh më të lartë, me siguri e tjerë e tjerë. Të kesh likuiditet që të paguash taksat në qeverisë. Kuptoni që shmëndurish, pra unë po t'jap të drejten që të marrësh borxh, është njësoj sikur unë po t'jap drejten për t'apeluar, për si t'kam dënuar, është drejtë dhënë kjo. Unë po t'jap drejten që ti të marrësh borxh, ndërko që duhet të paguash mua sigurime shoqërore, sigurime shëndetësore, taksa, datimet, vendosa forfe, energjinë e vitit të kaluar, e tjerë e tjerë. Me pak fjalë, ju nuk konsideroni asnjë ndim nga këto paketa për biznesin e vogël? Nuk e konsideron asnjë prej bizneseve të vogla, apo bizneseve që kanë xhiro nën 14 milion lek të reja, apo 140 milion lek, nuk kanë ndim. Dhe po ashtu edhe biznesi madh, por biznesi madh që punon ndershëm, nuk kanë ndim. Ndim për punojësit që janë larguar deri në datë 10, për shembull, ndim është kjo? Po ata, po pse dhe për punojësit nuk është ndim, po ata që janë larguar në datë 11 çamare. Pra punojësit që janë larguar deri në datë 10, sipas një marrëveshje që kanë bërë, edhe kjo është pikur nga oligarkët, marrin 400 mijë lekë të vjetra. Po prap nuk është ndim ndaj biznesit kjo. Pra kjo është një tallje.